kur turqit ikën, pasi shkoi, peizazhi ishte ndryshuar plotësisht. Ndërtesat, rrugët dhe qytetet që kishin qenë njëkohësisht qendra të kulturës dhe zhvillimit, shfaqeshin tani si rënoja e një periudhe të humbur. Historia jonë para pushtimit turk ishte një pamje e mrekullueshme e një kombi të zhvilluar dhe të frytshëm. Para se turqit të vinë, ne ishim një komb i ndritur. Universiteti ynë i parë në Durrës, themeluar në vitin 1380, kishte qenë në një nivel të lartë akademik. Në fakt, ky universitet ishte themeluar vetëm 6 vjet para Universitetit të parë të Gjermanisë, Heidelberg University. Qytetet tona kishin pasur një zhvillim të pashembull. Durrësi, Shkodra, Drishti, Lezhë, Berati dhe Preveza ishin qytete të zhvilluara, të krahasueshme me qytete të njohura si Firenze, Venecia, Marseja dhe Parisi. Kemi pasur një klasë aristokratike të fuqishme, me 8 familje të njohura si Balshajt, Topjajt, Muzakajt, Kastriotët, Arianitët, Zebenishtët, Shpatajt dhe Dukagjinët. Këto familje kishin lidhje martesore edhe me familje të njohura evropiane si Habsburgët dhe Bourbonët. Filozofët dhe intelektualët tanë ishin burime të dijes dhe mësimit. Ata ishin këshilltar të familjeve të fuqishme për andorake në Hungari, Itali dhe Austri. Emra si John Gajuli, Pal Angeli, Leonik Tomeo dhe John Dursaku ndriçonin dijen dhe mendimin e kohës. Qytetet tona kishin statutet të tyre dhe funksiononin me sistemin e demokracisë. Ndërsa vende si Amerika e kohës, përfshirë fiset Azteke dhe Indianët Cherokee, ende luftonin për dominim dhe jetonin me zakonet e tyre të vjetra. Durrësi ishte një qendër intelektuale e shquar. Në shekullin XI, një metropolit ortodoks ngriti zërin kundër sklavërisë dhe shkroi një letër proteste në Konstantinopoj. Ky akt ndihmoi të hapte debatin ndaj sklavërisë shumë kohë para se ky debat të ndodhte në Europë. Tregtia e Durrësit arrinte deri në Tunizi, Ukrainë dhe Francë, duke treguar ndikimin e këtij qyteti në rrugët e tregtisë të shekullit XX. Ndërsa vendet e tjera si vendet skandinave ende jetonin duke u përpjekur për të ndërtuar qytetet dhe kulturën e tyre. Kisha e Shqipërisë ishte një forcë e rëndësishme në kishat e Europës. Kemi arritur madje të kemi disa kardinal e papa, një pozitë shumë e rëndësishme në kishën katolike të asaj kohe. Pas ardhjes së turqve, pamja ndryshoi drastikisht. Por kujtesa e kohës para pushtimit turk ruan një përmas të madhe të begatisë kulturore dhe historike që ndriçon rrugën tonë drejt një të ardhme më të ndriçuar. Çfarë ndodhi më pas? Asgjë. Thjesht erdhi turku.